Përshëndetje, vëllezër dhe motra. Me anë të Hirit Perëndisë na është dhënë një javë tjetër edhe shpresoj që jemi duke I shfrytzuar ditët për të mësuar më tepër rreth Perëndisë tonë. Ashtu siç jemi duke mësuar më tepër rreth vetes tonë. Jemi duke mësuar rreth durimit edhe ju ftojmë të lartësojmë Perëndinë sot, I cili është një Perëndi I përjetshëm, në fakt I dërueshëm, doja të thoja. Është vetë-ekzistues, I shenjtë, I plotfuqishëm, besnik dhe sovran, I cili bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij të përjetshme. Tek Habakuku në vazhdim të pasazhit që kemi parë javën e kaluar nga predikimi nga Genci, Habakuku thotë: "A nuk je nga përjetësia, o Zot, Perëndia im, I shenjtë im? Ne nuk do të vdesim, o Zot, sepse ti e ke caktuar për të bërë drejtësi dhe e ke caktuar o shkëmb për të ndëshkuar. Ti ke sytë tepër të pastër për të parë të keqen dhe nuk e shikon dot pa usi." Le të adhurojmë Perëndinë tonë këtë mëngjes. Le të adhurojmë këtë Perëndi që është plotësisht I denjë për gjithë adhurimin tonë. Le të shkojmë përpara Tij me këngë me lavde, duke falendëruar që na ka zgjedhur dhe jemi populli I Tij për të lavdëruar atë. Që doni të adhurojmë, sot e janë në një mesja, në mëngjesi adhurojmë, që nga hije që mbi të ndryshojmë, si do I ngrem në tek ai, të kratem shirës gjatem fort, të mbledhur fëmijët e Tij. Çdo gjule të gëzoj, një zemër, një zë, o Kishe Krishti gëzoj. O ju që gëzoni në mëngjes, edhe ju që deni lër, ju që fituat në vete, ju që luftoni sot, se Tia dashurisë ndryshon dhe mëshira e Tij s'mbaron, për gjitha ditët pas na ndjek, na jep shpresën e paqes. Shuar nga çdo vend, ura në besi, kushto që vjen tek ai që pasuritë e Hirit Tij. Njerëzit e Tij këndojnë kudo në botë, dhe shpallin amen ban, vërtetën që thret në çdo kohë, Zoti është gjithçka. Çdo gjule të gëzoj, një zemër, një zë, o Kishe Krishti gëzoj, çdo gjule të gëzoj, një zemër, një zë, o Kishe Krishti gëzoj. Le të gëzojmë për shkëmbin me cilën ne qëndrojmë, I cili është vetë Perëndia, I cili erdhi në mish dhe u bë themel mbi cilin ne mund të ndërtojmë besimin tek Perëndia jon. Me anë të Tij jemi shpëtuar, me anë të Tij jemi shpenguar për lavdinë e Perëndisë dhe s'ka emër tjetër mbi të cilin mund të qëndrojmë. Pra lavdi qoftë Perëndisë.
mbështetem sot. Ndërtuar shpresa ime rri, mbi Zotin imja drejtësi. Më të mbëlven, s'mund të gjej dëm, në emrin Krisht mbështetem sot. Vetëm Krishti kur I qoshes, bëm të fort me dashuri, mes duhis Ti je Zot, mbi gjithçka. Në çdo stuhi e në çdo shoh, speranca ime mbahet fort, kur zemra ime më lëshon. Është Krishti shpresa që më forcon. Është Krishti shpresa që më forcon. Vetëm Krishti kur I qoshes, bën të fort me dashuri, mes duhis Ti je Zot, mbi gjithçka. Kur me gjëmim trumpetet vijnë, unë qofsha në praninë e Ti, veç në të imja drejtësi, pa faj qëndroj përpara Ti. Vetëm Krishti kur I qoshes, bën të fort me dashurinë e Ti, mes duhis Ti je Zot, mbi gjithçka. Vetëm Krishti kur I qoshes, bën të fort me dashurinë e Ti, mes duhis Ti je Zot, mbi gjithçka. Amen. Mbi këtë Krisht qëndrojmë sot dhe çdo ditë. Dhe shpresoj që çdo ditë më tepër rritemi në të vlerësuarit se çfarë perëndie ne kemi. Kë perëndi besojmë. Dhe sa shumë ai ka dhënë në mënyrë që ne të mund të falemi. Edhe jemi të falur pikërisht sepse ai u kryqëzua, u braktis, u pshty, u sha, u tall, u rrah me kamzhik, u dënove, u braktis nga Perëndia në mënyrë që ne të mund të shpëtohemi. Vëllezër dhe motra, shpresoj që vlerësoni më shumë se çdo gjë tjetër në këto ditë shpëtimin që kemi tek Perëndia, të cilën askush nuk mund na e marrë. Amen. Me kur qoftë Perëndia. Jam I falur
sepse ti u praktise I pranuar u dënove ti jam I gjallë dhe mirë dhe fryma është në mua se ti vdiqe dhe unë gjallë jam I falur sepse ti u praktise I pranuar u dënove ti jam I gjallë dhe mirë dhe fryma është në mua se ti vdiqe dhe unë gjallë si mund të ndalë që dashuri të vdisje sot për mua ti që dashuri vërtet e di është gëzimi im të të nderoj ty gjithçka që bëj të nderoj ty jam I falur sepse ti u praktise I pranuar u dënove ti jam I gjallë dhe mirë dhe fryma është në mua se ti vdiqe dhe unë gjallë si mund të ndalë që dashuri të vdisje sot për mua ti që dashuri vërtet e di është gëzimi im të të nderoj ty gjithçka që bëj të nderoj ty ti je mbreti ti je mbreti Jezus ti je mbreti Jezus ti je mbreti si mund të ndalë që dashuri të vdisje sot për mua ti që dashuri vërtet e di është gëzimi im të të nderoj ty gjithçka që bëj të nderoj ty gjithçka që bëj të nderoj ty Ndërsa na tregon nëse është I denjë ky Perëndi që të lavdërohet. Apostulli Gjon I cili ka shkruar librin e zbulesës, libri I fundit në Bibël. Ndërsa tek vargu 4 tregon që është pikërisht ai që I drejtohet 7 kishave që janë nazi dhe thot hir për ju dhe paqe nga ana e atij që është dhe që ishte dhe që do të vi edhe nga 7 frymra që janë përpara fronit të tij. Dhe vazhdon dhe thot dhe nga Jezu Krishti, dëshmitari, besnik, I paralinduri prej së vdekurisht dhe princ I mbretërve të dheut. Atij që na deshi dhe na lau nga mëkatet tona në gjakun e tij dhe na bëri mbretër dhe priftër për Perëndinë dhe atin e tij, atij qoftë lavdi dhe pushtet në shekuj të shekujve. Amen. Është I denjë Perëndia që të lavdërohet sot dhe çdo ditë. Zoti ynë Jezu Krisht është I denjë sepse ai është besnik. Ai u ringjall nga të vdekurit dhe është mbret mbi gjithë drejtuesit e kësaj bote.
është mbret mbi mbretër. Prandaj le ta adhurojmë atë që na deshi duke shlyer mëkatet tona me gjakun e tij. Dhe që na ka bërë mbretër dhe prithër për Perëndinë dhe Atin e tij. Le ta adhurojmë atë sepse ai është plotësisht i denjë për adhurimin më të lartë, për adhurimin ton. Lavdia i qoftë atij sot dhe për jetë. Atij që na ka shpëtuar nga vdekja, nga terri, nga pushteti edhe i errësirës, edhe i ferrit gjithashtu. Lavdia i qoftë Perëndisë tonë. Zoti mi fort për shpëtim, është i fort për shpëtim. Për herë autori shpëtimi, ngrit mbi varrin fitoj, ai mbi varrin fitoj. Jetën time në bëj por si Krishti, bush më me gëzim, më ndihmo të t'jap ty gjithçka që besoj, ty dorëzohem. I see, ai mund të vismaje, Zoti mi fort për shpëtim, është i fort për shpëtim. Për herë autori shpëtimi, ngrit mbi varrin fitoj, ai mbi varrin fitoj. Driqo dritën bota le qikoj, lavdinë Predikimi të rinj gjallur po këndon. Jezus driqo dritën bota le qikoj, lavdinë Predikimi të rinj gjallur po këndon. Shpëtuesi ai mund të vismalen, Zoti mi fort për shpëtim, është i fort për shpëtim. Për herë autori shpëtimi, ngrit mbi varrin fitoj, ai mbi varrin fitoj. Shpëtuesi ai mund të vismalen, Zoti mi fort për shpëtim, është i fort për shpëtim. Për herë autori shpëtimi, ngrit mbi varrin fitoj, ai mbi varrin fitoj. Përshëndetje vëllezër dhe motra, uroj dhe lutem që të jeni gjithë mirë, edhe po kaloni një kohë të mirë edhe në këtë kohë të cilën ne po kalojmë në këtë kohë të vështirë.
Edhe vërtet na ka marrë malli për secilin prej jush, besoj se edhe ju ka marrë malli për ne, edhe për njëri tjetrin. Edhe lutemi dhe shpresojmë që së shpejti do të mlidhemi së bashku. Edhe në këtë kohë le të kalojmë tek lajmërimet që kemi për këtë javë. Lajmërimet kryesore janë disa lajmërime që ne tashmë i kemi lajmëruar disa javë rresht, por janë thjesht një kujtesë ose ndonjë detaj të ri që ne mund të kemi shtuar. Si gjithmonë, më lejon të kujtoj që të vazhdojmë të lutemi për situatën, pra le të vazhdojmë të këmbgulim në këtë situatë, të lutemi për veten tonë, për rritjen tonë shpirtërore, le të lutemi për rritjen shpirtërore të Kishës, reflektimin e Kishës, le të lutemi për tërësi për vendin tonë, edhe për mbar botën, për Kishën, kudo që ne të jemi populli Perëndisë, të reflektojmë Perëndinë, të tregojmë kush është Perëndia. Dhe vazhdojmë të lutemi për shpëtimin e familjarëve tanë dhe këmbgulim në këtë drejtim edhe për njëri tjetrin. Nevoja më e madhe që familjarët tanë, njerëzit tanë kanë është për Krishtin. Kështu që le të vazhdojmë të këmbgulim në lutje, le të vazhdojmë të lutemi Perëndisë. Pastaj një lajmërim tjetër rëndësishëm, shpresoj që nga java e kaluar nuk e di sa për ju që ishin në gjendje të ndiqnit, por kemi nisur një studim të ri të veçantë të dielave në orën 17 që është live tek faqja e Facebookut të Kishës, edhe është një studim i ri që ne po studiojmë si na drejton Perëndia, pra si të dallojmë vullnetin e Perëndisë për jetën tona, pra si të marrim vendime. Herën e kaluar në fakt ne kemi parë temën e parë, studimin e parë, mësimin e parë, që kishte të bënte faktikisht me një panoramë të përgjithshme si ne mund të marrim vendime, edhe këtë javë, këtë diel do të kalojmë te mësimi i dytë, providenca e Perëndisë. Ky është një studim me të vërtet shumë i rëndësishëm për ne si besimtarë, pra si të dallojmë vullnetin e Perëndisë për jetën tonë të përditshme. Prandaj ju ftoj që të ndiqni këtë studim live tek faqja e Facebookut të Kishës të dielën në orën 17. Pastaj lajmërimi tjetër rëndësishëm është që, siç e dini, në fund të muaj gjithmonë ne lutemi si Kishë, lutemi mbas shërbesës, lutemi në përgrupe, kështu që edhe këtë të diel ne do të lutemi së bashku përmes platformës së internetit në përgrupe të ndryshme, kështu që besoj të gjithë në përgrupe do të takohemi të dielën në orën 18 pra për të lutur për gjërat e përgjithshme edhe për gjërat e veçanta. Pastaj nuk kemi në gjë të re për sa përket grupeve, në vazhdim ne si grupe vazhdojmë të mblidhemi përmes platformës internetit, ju inkurajoj të merrni pjesë nëse nuk jeni duke marrë pjesë, pra gjeni një mënyrë, pra nëse nuk jeni duke marrë pjesë, keni një problem, nuk merrni dot pjesë për shkak se ju keni nevojë për internet apo keni një nevojë për një telefon, gjithmonë flisni me drejtues të grupeve ose flisni edhe me ne si drejtues, ne jemi të gatshëm të ndihmojmë me çfarëdo lloj mënyre që ne të vazhdojmë të mlidhemi përmes grupeve të vogla. Pra mos lejeni asnjë lloj gjëje që t'ju pengojë juve të mos mlidheni në grupe të vogla. Pastaj lajmërimi tjetër rëndësishëm është le të vazhdojmë komunikimin me njëri tjetër përmes platformave të ndryshme që ne kemi, WhatsAppit apo Facebookut apo edhe për marrë njëri tjetër në telefon. Edhe shpresojmë që këtë javë që vjen do të lehtësohen pak gjërat dhe kemi mundësinë që të shikojmë njëri tjetrin, por le të mbajmë gjërat në korrent me njëri tjetrin. Pastaj lajmërimi i fundit nuk është diçka e re për juve. Këshillimi biblik, ne vazhdojmë t'ju ofrojmë këshillim biblik kujdo nga ju që ka nevojë apo kujdo që ju njihni, këdo që ju njihni që ka nevojë për këshillim. Këto janë lajmërimet kryesore për këtë javë, sigurisht që ka lajmërime të tjera që ne ju kujtojmë gjatë javës, por këto janë lajmërimet kryesore. Tani le të kalojmë tek leximi i shkrimit të Shenjtë dhe sot do lexojmë nga letra Romakëve kapitulli 8, vargjet 28 deri në 39. Kështu që ftoj të hapni Biblën tek ky pasazh. Dhe le të lexojmë së bashku. Dhe ne e dim se të gjitha gjërat bashkëveprojnë për të mirë për ata që e duan Perëndinë, për ata që janë të thirrur sipas qëllimit të Tij. Sepse ata që ai ka njohur që më parë edhe i ka paracaktuar që të jenë të ngjashëm me shëmbulltyrën e birit të Tij. Kështu që ai të jetë i paralinduri në mes të shumë vëllezërve. Dhe ata që ai paracaktoi edhe i thirri, dhe ata që i thirri edhe i shfaqsoi, dhe ata që i shfaqsoi ata edhe i përlëvdoi. Çfarë të themi pra për këto gjëra? Nëse Perëndia është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Sepse ai që nuk e kurseu birin e vet, por e dha për të gjithë ne,
qysh nuk do të na adhurojë të gjitha gjërat bashkë me të. Kush do t'i padisë të zgjedhurit e Perëndisë? Perëndia është ai që shfaqson. Kush është ai që do t'i dënojë? Krishti është ai që vdiq. Po për më tepër ai u ringjall, ai është në të djathtë të Perëndisë dhe ai ndërmjetëson për ne. Kush do të na ndajë nga dashuria e Krishtit? Pikëllimi, angustica, a përndjekja, a uria, a të zhveshurit, a rreziku, a shpata, siç është shkruar. Për ty po vritem me gjithë ditën, unë numëruam si dele për therje, por në të gjitha këto gjëra ne jemi më shumë se fitimtar për hir të atij që na deshi. Sepse unë jam i bindur se as vdekja, as jeta, as engjëjt, as pushtetet, as fuqia, dhe as gjërat e tashme, as gjërat e ardhshme, as lartësitë, as thellësitë, as ndonjë tjetër krijesë nuk do të mund të na ndajë nga dashuria e Perëndisë që është në Jezu Krishtin, Zotin tonë. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Le të shkojmë së bashku për Perëndisë në lutje. O dhe dashëllor, ne vim në praninë tënde të shenjtë, dhe ne të falënderojmë dhe të lavdërojmë si Perëndia ynë, të je një Perëndi i përjetshëm, Perëndi i shenjtë, i drejtë, megjithatë i mëshirshëm dhe i hirshëm me ne mëkatarët. Ne jemi kaq falënderues dhe kaq mirënjohës Perëndi që ti na ke dashur neve para themelimit të botës. Ne falenderoj Zot që ti na ke bekuar me të gjitha bekimet e tua, frymëror në vendet qiellore. Falenderoj që na ke zgjedhur para se të themelojë bota. Falenderoj që na ke zgjedhur për të qenë të shenjtë edhe të papërlyer në birin tënd të dashur. Falenderoj Perëndi që ti na ke falur të gjitha mëkatet përmes shpengimit që është në Jezu Krishtin. Falenderoj që ne ka bërë të drejtë përmes tij, sipas paracaktimit të vullnetit tënd. Falenderoj Perëndi që na ke dhënë gjithë urtësinë tënde. Falenderoj që na ke bërë bijtë tu, na ke birësuar në birin tënd të dashur. Falenderoj që na ke dhënë trashëgimin e bijve të Perëndisë, trashëgimin e birit tënd të dashur. Falenderoj që ti na ke shpëtuar. Falenderoj që na ke dhënë frymën të shenjtë. Falenderoj që na ke dhënë njëri tjetrin. Falenderoj që ti je kreu ynë, Zotin Jezu Krisht. Falenderoj që ti na ke shpëtuar duke na ringjallur prej të vdekurve, duke na dhënë jetë ndërsa na ishim të vdekur në faje dhe mëkate. Ne falenderoj që ti je që po vepron në jetën tona, falenderoj që ti bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirë për të gjithë ne që duam ty, që na ke thirrur sipas qëllimit tënd, dhe falenderoj që ti po na shenjtëron edhe në këtë kohë të veçantë, dhe falenderoj që ti po përdor këtë kohë të veçantë për të reflektuar kush ti je, çfarë ti je, çfarë ti po bën, do të bësh, dhe të vazhdo Zot na shenjtërosh përmes kohës tonë së bashku në përgrupe, përmes kohës tonë në fjalën tënde. Lutem o Zot që nuk do të lëm pas dore fjalën tënde, por ne do të gjejmë kënaqësinë të fjala jote, kërkojmë vullnetin tënd, kërkojmë lartësimin e emrit tënd, të njohim ty më mirë, të rritemi në besim tek ti, të ngulim në lutje për këtë vend, për këtë kombë, për Kishën, për shpëtimin e njerëzve, edhe i sjellim fakt përpara teje o Perëndi të gjithë njerëzit tanë të afërm, të gjithë familjarët tanë, të gjithë njerëzit që nuk e njohin Jezusin si shpëtimtarin e tyre. O Zot, ki mëshirë për ta, ki mëshirë për shpirtrat e tyre. Hapi zemrat e tyre ndaj ungjillit. E lutem që fryma jote e shenjtë do t'i bindë ata për mëkat, për drejtësi, për nevojën që kanë për Jezu Krishtin, dhe përdor neve për shpëtimin e tyre. O Atë dashur qellor, ne lutemi për këtë kombë. Lutemi o Zot që ti do të ringjallësh, rizgjosh Kishën tënde, edhe lutem që o Zot që Kisha jote do të reflektojnë gjatë kësaj kohe në gjithë vendin, edhe do të ketë një pendim dhe vazhdim të besimit, rritjes në Jezu Krishtin, edhe që ne të reflektojmë si Kisha jote, si popullit kush ti je, të reflektojmë shpëtimin tënd. Kështu që lutem o Zot për një rizgjim të Kishës në mbar vendin tonë. Lutemi o Zot gjithashtu edhe për drejtuesit e këtij vendi, lutem të japësh urtësi edhe mençurisë të drejtojnë këtë vend, të drejtojnë me drejtësi, me mirësi, me kujdes. Lutemi për frenimin dhe për ndalimin e plot të këtij virusi, por sipas vullnetit tënd o Zot përdorur për qëllimet e tua të mira sovrane. Atë dashur ne lutemi për gjithë njerëzit në Kishë, për gjithë ata që janë të cënushëm në këtë kohë me virusin, që luftojnë me shëndetin, problemet të ndryshme që mund të kenë. Lutem o Zot që ti ruash ata, të kujdesesh për shëndetin e të ti mbrosh ata, edhe lutem o Atë dashur gjithashtu për ata që janë në nevoja. Lutem që ne si trupi i Krishtit do të tregojmë dashurinë tënde ndaj tyre. O Atë dashur, tani na fol përmes fjalës tënde, edhe kërkojmë gjithçka në emrin e shmuar të birit tënd të dashur. Amen. Mirë, të kthejmë tani vëmendjen tonë te fjala e Perëndisë, edhe unë shpresoj që ju jeni bërë gati të dëgjojmë fjalën e Perëndisë, të dëgjojmë çfarë Perëndia ka për ne sot.
Si të veprojmë kur ndodhemi përpara një situate të vështirë? Si të veprojmë përpara një situate që nuk duket sikur ka kuptim? Ne ndodhemi në fakt përpara një situate të vështirë, kombëtare, ndërkombëtare, që ka ndikuar pothuajse në jetën e çdo njeriu në mënyra të ndryshme. Ka ndikuar në jetën tonë si besimtar, në jetën tonë si kish, por çështja është çfarë është duke bërë Perëndia? Pse ka lejuar? Nëse Perëndia është i plotfuqishëm dhe ai ka në kontroll të gjitha gjërat, pra ai ka në kontroll të plot çdo gjë, pse ai e ka lejuar këtë virus? Pse duket sikur Perëndia nuk vepron? Çfarë qëllimi ka Perëndia? Bibla, fjala e vetme e Perëndis, na tregon që njeriu natyror, njerëzit pra që nuk janë penduar dhe kanë vendosur besimin te Jezu Krishti si Zotin dhe shpëtimtarin e tyre, në mosbesimin e tyre jo vetëm që nuk shikojnë asgjë të mirë në atë çfarë është duke ndodhur tani në botë, por madje ideja që Perëndia e ka lejuar këtë virus dhe po e përdor këtë virus për qëllimet e tij të mira, kjo është një ide në fakt për jo besimtarët, një ide krejtësisht e neveritshme dhe madje një ide katastrofike ose monstruoze. Madje do thoja edhe shumë të krishterë e cilësojnë ide të tmerrshme që Perëndia e ka lejuar dhe po e përdor këtë virus për qëllimet e tij sovrane. Po ne, a jemi ne të turbulluar me çfarë po ndodh në këtë kohë në botë? Apo në jetën tonë? A duket sikur gjërat nuk kanë kuptim? Si duhet veprojmë në fakt kur gjërat duket sikur nuk kanë kuptim? Siç e dini tashmë, ne kemi nisur një seri mesazhesh nga libri i profetit Habakuk nga Dhjata e Vjetër, me titull Nga frika në besim. Edhe në këtë libër ne shikojmë si Habakuku kalon nga frika në besim. Dhe herën e kaluar ne kemi parë Habakuku kapitulli 1, vargjet 1 deri 11, kemi parë çuditshmëria e rrugëve të Perëndisë. Dhe ne në këtë libër shikojmë që profeti Habakuk ishte i turbulluar me çfarë po ndodhte në Izrael. Në vargjet e para, në vargjet 1 deri në 4 të këtë libri, mësuam që profeti Habakuk i ankohet Perëndisë që drejtësia ishte zhdukur në tokën e premtuar, dhuna, ligësia dhe padrejtësia mbizotëronin dhe gjërat dukeshin sikur ishin jashtë kontrollit. Izraeli ishte larguar nga Perëndia. Izraeli në fakt kishte harruar Zotin dhe ishte dhënë krejtësisht mbas idhujtarisë. Habakuku ndërsa shikon situatën që ndodhe Izraeli, ai thret Perëndisë për ndihmë, por ai nuk merr përgjigje. Perëndia duket sikur nuk po vepronte, sikur nuk po dëgjonte, sikur nuk donte ta dinte se çfarë po ndodhte. Tani te Habakuku kapitulli 1, vargjet 2 deri në 4, ne shikojmë në fakt mënyrën se si lutet Habakuku. Le të lexojmë edhe një herë këtë vargje. Deri kur o Zot do të vërtas dhe ti nuk do të më dëgjosh? Unë këllthas, dhun, por ti nuk jep shpëtim. Përse më bën të shikoj pallësinë dhe më bën të shoh çoroditjen? Përpara meje qëndron ngrabitja dhe dhuna. Ka grindje dhe përçarja po shtohet. Prandaj ligji nuk ka forcë dhe drejtësia nuk ja del të fitoj, sepse i pabesi e mashtron të drejtin dhe drejtësia shtrembërohet. Vini re, besimi i vërtet nuk është pasiv. Besimi i vërtet këmbgul, i drejtohet Perëndisë me lutje, i ankohet Perëndisë me lutje për situatën. Besimi aktiv nuk është i kënaqur me atë çfarë është duke ndodhur, përpiqet të kuptojë. Këmbgul në lutje për të kuptuar çfarë po bën Perëndia. Perëndia pastaj i përgjigjet Habakukut në vargjet 6 dhe 11. Nëse Habakuku ishte habitur, nëse ai ishte turbulluar që Perëndia nuk ishte përgjigjur në fillim fare, që duke sikur Perëndia nuk po bënte asgjë, ai tani do të habitej akoma më shumë. Në fakt do thoja më mirë, do të shastisej se çfarë Perëndia ishte duke bërë ose kishte përgatitur të bënte në Izrael. Në vargun 6 ne lexojmë që Perëndia thotë kështu: Shikoni, thot, midis kombëve dhe qyrni,
do të mbeteni thot të habitur dhe të shastisur, sepse unë do të kryej në ditët tuaja një vepër që ju nuk do ta besonit, edhe sikur t'ju tregonin. Perëndia pra do të bënte diçka shumë të çuditshme për njerëzit në Izrael. Do kishte vështirë ta besonin, dhe sikur t'u thoje direkt Perëndia se kjo është çfarë ai do të bënte. Pastaj në vargjet 7 deri 11 Perëndia i thot Habakukut që ishte Perëndia vetë që e kishte ngritur, i kishte përgatitur kaldeasit një komb mizor dhe të furishëm për të sjellë gjykimin e tij mbi popullin e tij dhe mbi popujt e tjerë. Në fakt ne lexojmë këto vargje dhe shikoni se çfarë thot. Sepse ja unë, pra Zoti thot, unë po i ngrej kaldeasit, komb mizor dhe i furishëm, që përshkon dheu në gjersinë e tij për të shtënë në dorë banesa jo të vetat. Është i tmerrshëm, i llatarshëm, gjykimi i tij dhe dinjiteti i tij dalin nga ai vet. Kuajt e tij janë më të shpejtë se leopardët, më të egër se ujqrit e mbrëmjes. Kalorësit e tyre përhapen kudo, kalorësit e tyre vinë nga larg, fluturojnë si shqiponja që sulet me gjaun për ta glabëruar. Pastaj vargu 11 thot, pastaj përparon shpejt si era, kalon tutje dhe bën veten fajtor duke i atribuar këtë forcë të tij Perëndisë së vet. Pra vini re në vargu 11. Thot që kaldeasi që Perëndia kishte ngritur si komb për të gjykuar popullin e tij, ata thot do të mburren duke i atribuar këtë forcë të tyre, pra atë çfarë ata po bënin Perëndisë së tyre të rrem. Nëse ishte e çuditshme pra që Perëndia nuk po i kthente përgjigje Habakukut, akoma më shumë, akoma më çuditshme është çfarë instrumenti përdor Perëndia për të gjykuar popullin e tij. Herën e kaluar ne kemi parë në vargjet 1 deri 11 edhe kemi mbuluar këto vargje, kemi mbuluar dy të vërteta kryesore në lidhje me çuditshmërinë e rrugëve të Perëndisë. Çfarë ne kemi parë është që rrugët e Perëndisë shpesh janë të mistershme. Kemi parë që shpesh herë ne shikojmë duket sikur Perëndia nuk vepron, pra shikojmë mosveprimin e tij në situata të veçanta, pastaj shikojmë providencat e tij të papritura, pastaj shikojmë instrumentet e tij të pazakonta dhe pastaj shikojmë që rrugët e Perëndisë shpesh keq kuptohen. Pra kemi mësuar dy të vërteta dhe një herë kryesore. Rrugët e Perëndisë pra shpesh janë të mistershme dhe rrugët e Perëndisë shpesh keq kuptohen. Dhe tani vim te fundi, pra kemi parë këto dy rrugë dhe në fund fare kemi parë katër parime të përgjithshme për të kuptuar çfarë po ndodh në histori. Pra historia është nën kontrollin e Perëndisë, historia ecën sipas planit të Perëndisë, historia ecën sipas kalendarit të Perëndisë dhe historia është e lidhur ngushtë me mbretërinë e Perëndisë. Pra këto është çfarë kemi parë në vargjet 1 deri 11. Dhe sot do të ndalemi te vargjet në vazhdim, te vargjet 12 deri në 14. Dhe sot do të shikojmë kur gjërat duket sikur nuk kanë kuptim. Kështu që çfarë ne do të bëjmë si fillim, shpresoj që ju keni hapur Biblën tashmë te Habakuku kapitulli 1 vargjet 12 deri në 17, le të lexojmë këtë vargje. A nuk je që nga fillimet o Zot, Perëndia im, i shenjti im? Ne nuk do të vdesim, o Zot, sepse ti e ke caktuar për të bërë drejtësi dhe ke caktuar o shkëm për të ndëshkuar. Ti ke sy tepër të pastër për të parë të keqen dhe nuk e shikon dot pa udhësinë. Pse rri dhe shikon atë që veprojnë me hile? Dhe hesht kur ligu glabëron atë që është më i drejtë se ai. Pse i bën njerëzit si peshqit e detit dhe si rrëshqenjorët që nuk kanë Zot? Ai zë të gjithë me grep. I zë me rrjetën e tij dhe i mbledh me rrjetën e tij të peshkimit, pastaj kënaqet dhe ngazëllon. Prandaj i bën flijime rrjetës së tij, djeg të mjan për rrjetën e tij, sepse me to pjesa e tij është e madhe dhe ushqimi i tij i bollshëm. A do të vazhdoj ai? Pra të zbraz rrjetën e tij dhe të masakroj kombet pa mëshirë? Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Le të lutemi. O dashillor, ne vim dhe praninë tënde të shenjtë dhe një herë dhe kërkojmë që ti ta flasësh përmes fjalës tënde. Na zbulohesh kush ti je. Na zbulohesh
të vërtetën e fjalës tënde. Edhe kjo e vërtetë o Zot na ngushëlloj neve në këtë kohë dhe në çdo kohë që të vazhdojmë të ndërtohemi si popull yt. Na fol o Zot përmes fjalës tënde, na mëso, na bind, na ndreq, na rrit në shenjtë të ri, që të jemi tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë për lavdinë tënde. Në emër të Krishtit të kërkojmë këto gjëra. Në fakt, përpara se të shikojmë mesazhin, më lejoni të shpjegoj pak si afrohet Habakuku problemit në cilën ai has. Pra, ai ka të vështirë të kuptoj pse nuk e përgjigje Perëndia dhe si mund të përdor Perëndia këtë instrument të tillë si kaldeasit. Pra, pyetja e tij e Habakukut është pse Perëndia nuk e gjykon mëkatin më njëherë? Pse lejon liksin të lulëzojë dhe si mundet Perëndia të përdor kaldeasit, një komb mizor dhe dallatarshëm? Si duhet të veprojmë kur gjërat duken sikur nuk kanë kuptim? Duket sikur çfarë po bën Perëndia nuk ka kuptim. Dhe teksa na do të shikojmë se si Habakuku e trajton këtë problem, pra mënyrën se si ai shkon tek Perëndia, afrohet këtij problemi, shpresoj që edhe ne duke parë këtë mënyrë, ne gjithashtu do veprojmë në të njëjtën mënyrë në situatën në cilën ndodhemi apo në çdo situatë tjetër që Perëndia na vendos. Kështu që cilët i mesazhi që ne do të shikojmë për sot është ky. Kur gjërat nuk duket se kanë kuptim, le të mbahemi me besim te Perëndia ynë që ne njohim, siç na është zbuluar në fjalën e tij, dhe të çojmë problemin tonë te Perëndia dhe presim me besim te ai. Kështu që në mes të kësaj situate që duket, pra siç kemi rastin e Habakukut, që duket sikur Perëndia nuk po vepron dhe ai po bën madje gjëra të çuditshme, edhe madje edhe në kohën tonë, kur duket sikur Perëndia po bën gjëra të çuditshme në jetën tonë, gjëra të çuditshme që madje duket sikur nuk kanë përputhje ose nuk përputhen me karakterin e Perëndis, le të mbajmë mend dy gjëra kryesore, pra si duhet të përballemi me situatat. Dy gjëra kryesore do të shikojmë, pra. Le të mbahemi me besim te Perëndia që ne njohim, pra siç na është zbuluar në fjalën e tij, dhe të çojmë problemin ton te Perëndia. Pra le të shikojmë spari mënyrën e parë, pra le të shikojmë pra si i afrohemi problemet, situatës kur gjërat nuk duket se kanë kuptim, sikur çfarë po bën Perëndia duket sikur nuk ka kuptim. Dhe le të fillojmë pikërisht me këtë të vërtetë të madhe, të rëndësishme për të kuptuar pra se si vepron Perëndia. Tani nuk e di sa për jush i është dashur të ecni nëpër ndonjë moçal, por kur ecën në një moçal duket që është vështirë të kalosh nga njëra anë në anë tjetër dhe duhet të jesh shumë i kujdesshëm që të mos ngecësh, mos futet këmba dhe ngecësh diku. Kështu që është e rëndësishme që ne t'i vendosim në këmbët në vende të sigurta dhe të kapërcejmë nga një vend i sigurt, pra nga një gur tek tjetri, nga një vend i shesht, derisa të dalim tjetër. Edhe më lejon t'ju jap një pamje. Kjo është një pamje, një moçali, edhe mund të krijojë një ide se si ne duhet të kapërcejmë në vendet që janë të sigurta. Ose edhe kjo pamje, ne duhet dalim në anën tjetër. Çfarë duhet bëjmë? Ne duhet të vendosim këmbët në vendet e sigurta. Pra duhet të vendosim atje ku ne jemi të sigurt që mund të dalim në anën tjetër. Por e njëjta gjë është edhe me jetën e besimit. Në mënyrë që ne të përballemi me situatat që janë të vështira për të kuptuar, ne duhet të mbahemi fort në ato pika të forta, në gjërat që ne i dimë me siguri që janë të vërteta, derisa të kalojë situata. Pra ne duhet të jemi të kujdesshëm, pra nuk duhet jemi të shpejtë të vim në përfundime të shpejta, të nxitohemi, por duhet të mendohemi biblikisht. Dhe në fund fare, nëse nuk e kuptojmë se çfarë është duke ndodhur, atëherë e çojmë problemin tek Perëndia. Kjo është çfarë është duke bërë Habakuku. Pra Habakuku është duke bërë këtë pyetje. Ai është duke u përballur me këtë pyetje. Pse Perëndia e lejoi ushtrinë e kaldeasve të vepronte në atë mënyrë aq brutale mbi popullin e Perëndis? Ne mund të pyesim tani. Pse Perëndia po lejon këtë virus? Pse Perëndia, dikush tjetër mund thot, i lejon luftrat, apo dikush tjetër thot, pse Perëndia po e lejon këtë situatë vështirë në jetën e tij? Pse kjo vështirësi? Pra le të ndalemi edhe një herë në mënyrën se si Habakuku përballet me këtë problem. Dhe
e vërteta e parë që ne mësojmë ku ne duhet të mbështetemi fort, që ne duhet kujtojmë është që Perëndia ynë është i përjetshëm, që e gjejmë tek vargu 12. Edhe Habakuku thot kështu: a nuk je që nga përjetësia? A nuk je, thot, që nga përjetësia? Për momentin Habakuku po lë me një anë problemin me cilin ai po ndeshet. Dhe pyet veten çfarë je di me siguri për Perëndinë. Te vargu 11 mbani mend që ai sapo ka thënë që kaldeasit suksesin e tyre, atë çfarë ato po bëjnë, ata ja dedikojnë, ja atribojnë Perëndisë së tyre, Perëndisë së tyre të rrem. Edhe në fakt që shikojmë edhe nga fundi i kapitullit 1. Por çfarë është Perëndia e kaldeasve? Perëndia e tyre është një shpikje e tyre, siç thuhet te Isaia 46. Ndërsa Habakuku mendoi për këtë, për Perëndinë e tyre, që është Perëndia e rrem, një Perëndi e sajuar prej tyre, ai kujton vetes çfarë ai di me siguri. Çfarë ai di me siguri? Çfarë dim ne me siguri? Perëndia është i përjetshëm. Perëndia ka qenë gjithmonë nga përjetësia në përjetësi. Ai nuk është si Perëndi që njerëzit e tjerë adhurojnë. Ai nuk është si Perëndia i kaldeasve, mburavec. Ai është Perëndia nga përjetësia në përjetësi. Perëndia ynë është i përjetshëm. Nuk ka asgjë në fakt më shumë ngushëlluese që në mes të situatës në cilën ne ndodhemi të kujtojmë kush është Perëndia. Kush është Perëndia ynë, që ai është i përjetshëm. Perëndia që ne adhurojmë është jashtë rrjedhës së historisë, jashtë gjërave që po ndodhin. Perëndia ynë është para historisë. Ai e ka krijuar historinë. Ai është para gjërave dhe mbi gjërat. Froni i Perëndisë është mbi botën dhe jashtë kohës. Ai nuk varet nga koha. Ai madje e ka krijuar kohën. Perëndia ynë mbretëron në përjetësi. Perëndia ynë është i përjetshëm. Këtu fillon, pra vini re mënyrën se si Habakuku fillon. Pra kujton vetes të vërtetat kush është Perëndia. Pra le të mbahemi fort në këtë të vërtetë, të patundur në këtë kohë të pasigurt. Këtë gjë bën Habakuku, të njëjtën gjë duhet të bëjmë edhe ne. Pra Perëndia ynë është i përjetshëm. Së dyti, Perëndia ynë është vetë-ekzistues. Po në vargun 12 ne shikojmë që Habakuku thot: a nuk je që nga përjetësia, o Zot? Habakuku po përdor emrin e madh të Perëndisë, Jahve. A nuk je nga përjetësia, o Jahve? Ky emër na tregon që Perëndia është vetë-ekzistuesi, i përjetshmi unë jam. Ky është emri që Perëndia ju shfaq Mojsiut dhe që ju tha Izraelitëve, pra Perëndia i tha Mojsiut të thot Izraelitëve që unë jam i më ka dërguar. Emri i Perëndisë, unë jam ai që jam, do të thot unë jam absoluti, unë jam vetë-ekzistuesi. Pra kjo e vërtetë e dytë e rëndësishme është ajo çfarë ne duhet të kujtojmë vetes tonë. Të mbështetemi vazhdimisht tek Perëndia që është vetë-ekzistuesi. Perëndia nuk varet në ndonjë mënyrë nga ndonjë gjë tjetër që ekziston apo ndodh në botë. Por ai vetë është vetë-ekzistuesi brenda vetes së tij. Perëndia jo vetëm që nuk varet nga bota, por madje ai nuk mund të mos e kishte krijuar fare botën, nëse ai nuk do të kishte dashur. Te Zbulesa 4:11 thuhet kështu: ti je i denjë, o Zot, të marrësh lavdinë, nderimin dhe fuqinë, sepse ti krijove të gjitha gjërat dhe nëpërmjet vullnetit tënd ekzistojnë dhe u krijuan. Pra vini re, ky pasazh na thotë që gjithçka ekziston sepse ai deshi. Por jo sepse Perëndia ka nevojë për universin, për gjërat që ekzistojnë. E vërteta e mrekullueshme e Perëndisë tonë trini është që në Atin, Birin dhe frymën e shenjtë ka një jetë vetë-ekzistuese. Ai është jeta. Jezusi tha: unë jam e vërteta, unë jam jeta, unë jam udha e vërteta dhe jeta. Ja ku jemi, pra, te një vërtetë tjetër mjaft e mrekullueshme, ku duhet të mbahemi fort në çdo kohë, por në mënyrë të veçantë në kohë të pasigurt. Kur gjërat nuk duket sikur nuk bëjnë kuptim ose kanë kuptim, kur duket sikur Perëndia po bën diçka që nuk ka kuptim për ne, çfarë duhet të mbajmë mend? Perëndia ynë nuk varet nga kjo botë.
por ai është vetë-ekzistues, ai është Zoti, ai është Jave, i madhi unë jam. Problemi në fakt fillon të zvoglohet para Perëndis, pra ndërkohë që ne konsiderojmë kush është Perëndia. Pra çfarë kemi parë? Habakuku i afrohet problemit, por në mënyrë indirekte. Pra duke kujtuar të vërtetat mbi të cilët ngrihet besimi i tij, të vërtetë kush është Perëndia. Së pari kemi parë pra që Perëndia ynë është i përjetshëm. Së dyti Perëndia ynë është vetë-ekzistues dhe së treti Perëndia ynë është i shenjtë. Po përsëri në vargun 12. 1:12. Habakuku i kujton vetes pra të vërtet tjetër absolute. Edhe ai thot: "A nuk je që nga fillimet o Zot Perëndia im, i shenjti im?" Ai është i sigurt, jo vetëm që Perëndia pra është i përjetshëm, vetë-ekzistues, i pavarur nga asgjë dhe nga askush, por ai është edhe i shenjti, që do thot plotësisht i drejtë dhe plotësisht i shenjtë. Madje te Hebrejve kapitulli 12:29 thuhet Perëndia ynë është një zjarr konsumues. Te para Gjoni 1:5 thuhet Perëndia ynë është dritë dhe në të nuk ka kur fare errësire. Perëndia është absolutisht i shenjtë dhe ai bën çdo gjë që është e drejtë dhe është e paimagjinueshme që Perëndia i tokës, Zoti i tokës, siç thuhet te Zbulesa 18, të bëjë diçka të padrejtë. Së katërti, Perëndia ynë është i plotfuqishëm. Perëndia ynë është i përjetshëm, vetë-ekzistues, i shenjtë edhe i plotfuqishëm. Dhe shikojmë përsëri në vargun 12, Habakuku thotë kështu: "Ne nuk do të vdesim o Zot, sepse ti e ke caktuar për të bërë drejtësi dhe e ke caktuar o shkëmb për të ndëshkuar." Në Biblën në shqip dhe në Biblat e tjera është përkthyer sakt o shkëmb dhe kuptimi është Perëndi i fuqishëm, i plotfuqishëm ose i fuqishmi. Fjala shkëmb përcjell kuptimin e forcës që ne përdorim, është si shkëmb. Përcjell kuptimin e plotfuqishmërisë. Bibla, fjala e vetme e Perëndis, na mëson qartë që Perëndia ynë është i plotfuqishëm. Pra nuk ka asgjë që Perëndia ynë që të mos bëj. Perëndia që ka krijuar gjithçka nga asgjëja. Perëndia që thret gjërat që nuk janë sikur të ishin, siç thot te Romakëve kapitulli 4. Ai Perëndi pra që tha u bë drita dhe u bë drita, ai Perëndi që ne besojmë, ai ka fuqi absolute. Ai ka fuqi të pakufizuar. Çdo gjë është nën fuqinë e kontrollin e tij. Ai është shkëmbi. Aty duhet mbahemi fort. Pra Perëndia ynë është i përjetshëm, vetë-ekzistues, i shenjtë, i plotfuqishëm dhe së katërti Perëndia ynë është besnik. Po në vargun 12, le të lexojmë përsëri. Pra na jep të vërtetë tjetër të rëndësishme për Perëndin. Ne nuk do të vdesim o Zot, sepse ti e ke caktuar për të bërë drejtësi dhe e ke caktuar shkëmb për të ndëshkuar. Cila është rëndësia e fjalëve të Habakukut kur thotë ne nuk do të vdesim? Profeti Habakuk po i kujton vetës së tij një të vërtetë tjetër të madhe, të rëndësishme nga fjala e Perëndis. Pra gjithmonë mbën që besimi ynë duhet mbështetet te të vërtetat, kush është Perëndia, çfarë ai bën, çfarë po bën, do të bëj, të zbuluar në fjalën e Perëndis. Prandaj është rëndësishme që ne vazhdimisht të vijmë te fjala e Perëndis, të kujtojmë të vërtetat. Dhe Habakuku kujton pikërisht këtë të vërtetën e madhe të beslidhjes Perëndis me popullin e tij, me popullin e Izraelit. Pra vini re, gjithse Perëndia është i pavarur, Perëndia është absolut, i përjetshëm, i fuqishëm, i drejtë, i shenjtë. Megjithatë, ai e ka ulur veten e tij dhe ka bërë një beslidhje me njeriu. Ai ka bërë një beslidhje siç na zbulohet në librin e Zanafillës 12 me Abrahamin, të cilën beslidhja ai e ripërteriu me Isakun dhe Jakobin. Pastaj më vonë shikojmë që ripërteriu edhe me Davidin. Ishte kjo beslidhje në fakt që i jepte zemër Habakukut, i jepte të drejtë Izraelit të shkonte tek Perëndia dhe i thoshte Perëndis: Perëndia im, i shenjti im. Pra ne nuk mund ta privatizojmë Perëndin, të themi që është Perëndia ynë, pa beslidhjen që Perëndia ka bërë me njeriu. Profeti Habakuk kujtonte pra beslidhjen e Perëndis me Izraelin që thotë. Pra Perëndia thot në beslidhjen e tij për
popullin e tij. Unë do të jem Perëndia e tyre dhe ata do të jenë populli im. Të gjithë besimtarët e dhjetës së vjetër, shenjtorët pra dhjetës vjetër, profetët dhe të gjithë ato që kuptonin shpirtërisht në Izrael, kjo e vërtet është një e vërtet më e rëndësishme se çdo e vërtet tjetër. Është e vërtet që ato besonin të gjitha atributet e përjetshme të Perëndisë që ne kemi parë deri tani. Por ata besoj do të ndjeshin të tmerruar të një Perëndi që do të ndjehej i largët, shumë larg në qiell, që nuk do të pyeste për nevojat e tyre, nëse Perëndia nuk do të ishte Perëndia që kishte bërë një beslidhje me popullin e Izraelit, dhe nëse Perëndia nuk do të kishte premtuar që ai do të ishte besnik ndaj tyre. Pra çfarë e lidhte Perëndinë e universit, pra këtë Perëndi të përjetshëm, vetë-ekzistues, të shenjtë, të plotfuqishëm me popullin e tij? Ishte beslidhja që Perëndia kishte bërë me ta, që Perëndia do të ishte i vërtet, që Perëndia do të ishte besnik, që Perëndi që e mban fjalën, që e mban beslidhjen. Perëndia ua kishte dhënë fjalën në beslidhjen e tij, që kishte bërë me ta, me veten e tij, dhe Perëndia e mban gjithmonë fjalën e tij. Profeti Habakuku, duke menduar për beslidhjen, është në gjendje të thotë kështu: Perëndia im, i shenjti im, dhe ai shton: ne nuk do të vdesim o Zot, sepse ti e ke caktuar për të bërë drejtësi dhe e ke caktuar o shkëmb për të ndëshkuar. Dhe ai po thot kështu: çfarëdo që do të bëj ushtria e kaldeasëve, që ti e ke caktuar, kur nuk mund të shkatroj Izraelin, sepse Perëndia kishte bërë premtime Izraelit, të cilat ai asnjëherë nuk i shkel. Tani, pasi profeti ka kujtuar pra këto 5 të vërteta të rëndësishme, absolute dhe të përjetshme. Kush është Perëndia? Që ai ishte i përjetshëm, vetë-ekzistues, i shenjtë, i plotfuqishëm, besnik. Ai tani paraqet problemin e tij tek Perëndia, fillon ta shikojë problemin në ndritën e këtyre të vërteta, në ndritën kush është Perëndia. Dhe ai thot: sepse ti e ke caktuar për të bërë drejtësi dhe e ke caktuar shkëmb për të ndëshkuar. Ai vjen te kjo përgjigje për pyetjen që ai ka bërë Perëndis. Pra për pyetjen që pse Perëndia po përdor një instrument të tillë si kaldeasit. Pra Perëndia po i ngre kaldeasit për dobinë e Izraelit. Për këtë thot Habakuku, unë jam plotësisht i sigurt. Nuk është e vërtetë që kaldeasit kanë marrë gjërat nën kontroll vet, ose i kanë gjërat nën kontroll. Nuk është e vërtetë që Perëndia nuk mund t'i ndalojë ata. Patjetër që Perëndia mund t'i ndalojë ata. Duke marrë pra parasysh këto të vërteta absolute, pra kush është Perëndia? Kjo është e pamundur pra të mendosh që kaldeasit kanë dalë vetë ashtu me forcën e tyre. Perëndia është ai që po i përdor ata për qëllimet e tij sovrane. Dhe ai thot: sepse ti e ke caktuar për të bërë drejtësi dhe ke caktuar o shkëmb. Pra vini re, arsyeja pse dolën kaldeasit si kombi fuqishëm dhe ata po bënin çfarë ata po bënin, ishte sepse Perëndia e kishte caktuar për të përmbushur qëllimet e tij. Kaldeasit po përmbushnin qëllimet e Perëndisë. Unë nuk i kuptoj plotësisht, pra thot Habakuku, çfarë është duke bërë Perëndia. Po për një gjë jam plotësisht i sigurt, që ne si komb nuk do të zhdukemi. Ku është siguria e tij? Siguria e tij është tek Perëndia. Habakuku mendon pra në ndritën e këtyre 5 të vërtetave që ne kemi parë deri tani, kush është Perëndia. Dhe ai po thotë kështu: ky nuk do të jetë fundi i Izraelit. Megjithse nga përshkrimi profetik që ne shikojmë, do ta shikojmë, duket që shumë pak prej tyre do të mbesin. Dhe ne si komb do të përfundojmë patjetër në robëri. Por një mbetje do të mbetet, sepse i plotfuqishmi është akoma Perëndi, dhe ai po i përdor kaldeasit për diçka që është brenda qëllimeve të beslidhjes së tij që ai ka bërë me ne. Perëndia nuk është i pafuqishëm. Ai nuk është se nuk vepron. Perëndia për shkak se kush është, po bën këtë gjë që ai po bën për qëllimin e tij. Tani çfarë do thotë kjo për ne? Edhe ky virus
me cilën ne po përballemi në vendin tonë edhe në botë është diçka që Perëndia e ka lejuar për të përmbushur qëllimet e tij të mira sovrane për kishën e tij, për mbretërinë e tij. Edhe për këtë botë. Ky virus nuk është se Perëndia është i pafuqishëm ta ndalojë. Perëndia e ka lejuar këtë virus për të përmbushur qëllimet e tij. Gjithçka është nën kontrollin e plot të Perëndisë tonë sovran dhe të plotfuqishëm dhe ai ka gjithmonë synime të mira në gjithçka që ai lejon dhe gjithçka që bën. Pavarësisht se ne nuk e kuptojmë plotësisht se çfarë është duke bërë Perëndia. Edhe një varg që ne duhet ta mbajmë përmend, shpresoj që kemi mbajtur përmend të gjithë. Ne e dimë që Perëndia bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën e gjithë atyre që duan Perëndinë dhe janë thirrur sipas qëllimit të tij. Pra, nëse ndodhemi në një situatë që gjërat duket sikur nuk kanë kuptim. Pra, që gjërat që po bën Perëndia nuk duket se kanë kuptim. Ashtu si Habakuku, edhe ne duhet të mbështetemi te të vërtetat absolute, të përjetshme, kush është Perëndia ynë, që ai është i përjetshëm, vetë-ekzistues, i shenjtë, i plotfuqishëm dhe besnik, dhe në ndritjen e këtyre të vërtetat shikojmë problemet dhe t'u japim përgjigje gjërave që po ndodhin në jetën tonë. Tani le të kalojmë te gjëja e dytë që ne duhet të bëjmë kur gjërat nuk duket se kanë kuptim. Pra kemi parë që duhet të mbahemi me besim te Perëndia që ne njohim, që na është zbuluar në fjalën e tij, dhe së dyti, le të çojmë problemin ton te Perëndia dhe le të presim me besim tek ai. Por nëse Perëndia ynë edhe një herë është i plotfuqishëm dhe ai është nën kontroll absolut të çdo ngjarje, të çdo gjëje, madje edhe të atomeve, edhe këtij virusi që ne po përballemi, si mund të pajtohen ngjarjet që po ndodhin, pra gjërat që po ndodhin, me karakterin e shenjtë të Perëndisë? Pra si është e mundur kjo? Pra nëse themi që Perëndia është i plotfuqishëm dhe kaldesit janë instrument në duart e tij, pra një komb mizor, lojëtarshëm, dhe suksesi i tyre nuk vjen nga Perëndia e tyre siç ata pretendojnë ose siç ata mburren, ne gjithashtu duhet të pyesim si mund të lejojë Perëndia të ndodhin gjëra të tilla. Habakuku i afrohet problemit në të njëjtën mënyrë siç u afrua në pikën e parë. Edhe le të shikojmë së pari. Ai na kujton që një Perëndi i shenjtë e urren mëkatin dhe nuk mund të bëj ato që është e keqe. Dhe shikoni çfarë thot Habakuku në vargun 13. Ti ke sy tepër të pastër për të parë të keqen dhe nuk e shikon dot thallësinë. Habakuku po thot kështu: për çdo gjë tjetër që jam i pasigurt, për këtë jam i sigurt. Unë thot e di që Perëndia nuk e shikon me sy mëkatin. Perëndia urren mëkatin, ligësinë, madje mëkati e neverit Perëndinë. Perëndia urren të gjithë mëkatin ton në botë, të gjithë ligësitë, të çdo lloj forme, të gjitha padrejtësitë dhe çdo gjë që nuk përputhet me vullnetin e Perëndisë, me karakterin e tij të shenjtë, ai e urren. Sytë e Perëndisë, siç thot Habakuku, janë tepër të pastër për ta parë të keqen, ai nuk mund ta shikojë me sy. Ligësinë dhe të shkelsyrin ndaj saj. Perëndia dhe ligësia janë të kundërta të përjetshme, nuk mund të ekzistojnë së bashku. Çfarëdo lloj forme mëkati, ligësie, dhune, sado e vogël, çfarëdo lloj mëkati të vogël që ne mund të mendojmë, Perëndia nuk e toleron në karakterin e tij të shenjtë. Pra e urren. Sytë e Perëndisë nuk e shikojnë dot as gënjeshtrën më të vogël dhe më të pafajshme që ne mund të imagjinojmë. Për Perëndinë nuk ka mëkate të vogla dhe mëkate të mëdha. Ai urren çdo lloj forme shtrëmbërimi të vërtetës së tij dhe shkeljes së ligjit të tij. Bibla thotë që Perëndia është i përsosur dhe ai urren mëkatin me një urrëtie të përsosur.
Bibla, fjala e vetme e Zotit thotë që paga e mëkatit është vdekja, ndarja e përjetshme nga Perëndia, ndërshkimi i përjetshëm. Çfarë do thotë kjo? Perëndia e urren aq shumë mëkatin, sa ndërshkimi për mëkatin të çdo lloj shkelje të ligjit të tij, pra çdo mëkat sado i vogël dhe qoftë meriton dënim të përjetshëm, ndarje të përjetshme në zemërim të përjetshëm të Perëndisë. Pra Perëndia është i shenjtë dhe ai do ta dënoj patjetër mëkatin, çdo lloj mëkati, dhe askush nuk do të shpëtojë dënimit të tij për mëkatet e tyre, përveç se përmes Krishtit. Bibla, fjala e vetme e Zotit na thotë që Perëndia është aq i shenjtë sa e vetmja mënyrë se si ai mund të na falë mëkatet dhe të jetë i drejtë është të pranonte ose që Perëndia të dërgonte birin e tij të përjetshëm të viste në kryq për mëkatet tona. Jezu Krishti ka vdekur në kryq dhe është ngjallur për neve, për shlyrjen e mëkateve tona, për ta bërë të drejtë përpara Perëndisë, në mënyrë që Perëndia të na pranojë dhe Perëndia nuk mund ta falë mëkatin në asnjë lloj mënyre nëse Jezu Krishti nuk do të kishte vdekur në kryq. Pa shlyrjen e mëkateve tona. Pa shlyrjen e mëkateve të çdo njeriu përmes gjakut të Jezu Krishtit nuk ka falje mëkati nga Perëndia. Dhe Perëndia ynë është i shenjtë. Të gjithë ata që mendojnë që Perëndia do t'i falë ata apo t'i pranojë ata sepse janë njerëz të mirë, apo sepse bëjnë vepra të mira, ata po gënjejnë veten e tyre, po luajnë me zjarrin e përjetshëm të Perëndisë. Sepse te Hebrejnë 12:29 thuhet që Perëndia ynë është një zjarr që konsumon. Perëndia nuk ka falur dhe nuk do të falë asnjë njeri për mëkatet e tij, veçse përmes besimit në birin e tij që vdiq për shlyrjen e mëkateve tona në kryq. Perëndia është i shenjtë dhe urren mëkatin. Në kryq ne shikojmë që Perëndia është tepër i shenjtë, sa ai nuk e lën na falë neve mëkatin, edhe sikur ai të çonte birin e tij në kryq për mëkatet tona. Perëndia është i shenjtë edhe dashuri në njëjtën kohë. Perëndia është i shenjtë dhe në të nuk ka kurrë fare errësirë, thot apostulli Gjon te para Gjonit kapitulli 1:5. Perëndia është i shenjtë dhe Jakobi thot dhe Perëndia nuk mund të tundohet nga e keqja. Perëndia kurrë nuk mund të bëjë as edhe një gjë të keqe. Kjo është e pamundur, sepse ai është i shenjtë. Dhe pasi Habakuku ka afirmuar kush është Perëndia në vargun 13, ai kthehet te Perëndia dhe i thot, pra në dritën e këtë vërtetës kush është Perëndia, i thot: "Pse rri dhe shikon ata që veprojnë me hile, dhe hesht kur i ligu kollaboron ato që është më i drejtë se ai? Pse i bën njerëzit si peshqit e detit dhe si rrashqanorët që nuk kanë Zot?" Dhe thot që ato madje të gjithë këtë ja dedikojnë Perëndisë së tyre, rrjetës së tyre, gjithë më radh që lexojmë në vargjet më tutje. Dhe këtu shikojmë përsëri në veprim besimin e vërtet. Habakuku këmbgul me guxim te Perëndia. Pra si mund të lejoj, thot Perëndia, këta kaldeas të liq të bëjnë një gjë të tillë ndaj popullit të Perëndisë? Njerëzit e profetit, izraelitët, sado që ishin njerëz të këqinj, por këta kaldeas ishin njerëz akoma më të këqij. Dhe si mund Perëndia të përdorë njerëz më të këqinj për të bërë përmbushur qëllimet e tij? Ne mund të themi, si e lejon Perëndia të përndiqen njerëzit e tij në përbot, në Kinë, në Pakistan, Indi, Afrikë dhe kudo tjetër? Dikush mund thotë, unë nuk jam njëri aq i keq sa duhet jem, do më thënë nuk jam aq keq në krahasim me të tjerë, po si mund të lejoj Perëndia njerëz të tillë të këqinj, më të këqinj se sa unë? Si mund të ketë në një qëllim të mirë ky virus kur jemi të mbyllur brenda? Si mund të ketë në një qëllim të mirë ky virus kur po vdesin aq shumë veta? Cila është përgjigjja? Pra Habakuku mbështetës farit te kjo e vërtet, që Perëndia është i shenjtë dhe ai urren mëkatin dhe nuk mund të bëjë atë që është e keqe. Por pastaj shikojmë që Habakuku ja dorëzon problemin e tij të pazgjedhur tek Perëndia, çon problemin e tij te Perëndia në vargjet 15 dhe 17. Dhe në këtë pjesë të profecisë nuk na jepet përgjigja. Në lidhje me pyetjen e parë pse Perëndia duket sikur nuk vepron, ai merr përgjigje. Por pyetja e dytë në lidhje me shenjtërinë e Perëndisë dhe me
me faktin që Perëndia po përdor kaldeasit është më e vështirë për të kuptuar. Habakuku pasi paraqitet ose na paraqet në sakt të vërtetat absolute kush është Perëndia dhe duke parë problemin në këtë kontekst, akoma nuk ka një përgjigje të qartë. Pra ne nuk duhet të vim në përgjigje të shpejta. Ne nuk duhet të nxjerrim konkluzione të shpejta. Fakti që ne nuk kuptojmë se si një Perëndi i shenjtë mund të përdorë një instrument të pashenjtë si kaldeasit, nuk do të thotë që nuk është e vërtetë dhe ne nuk duhet të themi po atëherë Perëndia është i padrejtë. A mund të themi që Perëndia është i padrejtë në çfarëdo situatë që ne jemi? Pra nëse ne nuk kuptojmë diçka, le ta çojmë problemin ton tek Perëndia. Ashtu siç bëri Habakuku. Ne bëjmë gabim kur flasim me veten tonë apo flasim me të tjerët dhe themi, pse po ndodh kjo? A nuk është e çuditshme? Ne duhet të bëjmë të njëjtën gjë, pra si Habakuku ta çojmë problemin tonë tek Perëndia. Jakobi 1:5 na thotë që ne duhet të shkojmë tek Perëndia të kërkojmë atij urtësi dhe Perëndia është bujar dhe do të na jap urtësi për të kuptuar çfarë është duke ndodhur në mes të vështirësive. Perëndia, pra si Perëndi i shenjtë, është i vetmi që është në gjendje të përdor ligësinë pa mëkatuar për të përmbushur qëllimet e tij sovrane, sepse ai është edhe sovran, edhe i shenjtë. Kujtoni për shembull Jozefin te libri i Zanafillës. Ishin vëllezërit mbani mend e tij që e shitën atë dhe ai përfundoi në Egjipt. Por në fund fare, Jozefi te Zanafilla 50:20 thot kështu: ju thot kishit qëllim të keq. Pra vini re, por Perëndia kishte synim të mirë. Pra kush e çoi fakikisht Jozefin në Egjipt, Perëndia apo vëllezërit? Të dy. Te Psalmi 105 thuhet që Perëndia ishte ai thot që çoi Jozefin përpara në Egjipt. Si? Perëndia lejoi, Perëndia caktoi që vëllezërit ta shisnin. Perëndia është i shenjtë, Perëndia është i mirë në çdo gjë që ai bën. Perëndia ka lejuar dhe ka caktuar që ky virus të dalë në botë për të mirën e kishës, për të mirën e botës, që njerëzit të reflektojnë çfarë është më e rëndësishme. Çfarë është më e rëndësishme? Është marrëdhënia jonë me Perëndinë, jeta e përjetshme. Lavdia e tij. Arsye pse ne jemi krijuar. Gjërat që njerëzit nuk duan të dinë fare, por Perëndia përdor dhimbjen për t'ju kthyer vëmendjen njerëzve. Perëndia lejon kancerin në jetën e dikujt. Ka qëllime të mira sovrane. Perëndia është sovran, Perëndia është i mirë, Perëndia është i shenjtë. Perëndia lejon gjithçka për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Le të ecim me besim te ai. Që ai është pra një Perëndi i shenjtë, e urren mëkatet dhe nuk mund të bëj as edhe një lloj të keqe. Dhe përsëri kur nuk kuptojmë, le të dorëzojmë problemin tonë tek Perëndia dhe në fund fare le të shikojmë shembullin e Jezusit, Zotit tonë, shpëtimtarit tonë, birit të përjetshëm të Perëndisë. Pra ne mund të mbetemi në situata të caktuara që ne nuk kuptojmë çfarë është duke ndodhur. Nuk kuptojmë se çfarë Perëndia është duke bërë. Mund të mbetemi për një javë, mund të mbetemi për disa javë, mund të mbetemi për muaj, mund të mbetemi edhe për vite. Kjo është diçka që ka ndodhur shpesh me njerëzit e Perëndisë. Por ne duhet ta lëmë problemin me Perëndinë. Duhet ta çojmë te Perëndia dhe ky është qëndrimi edhe i Zotit tonë Jezu Krisht teksa ai po shkonte në kryq. Problemi me Jezusin ishte që Jezusi do të bëhej mëkat për neve. Mëkat për njerëzimin. Pra imagjinoni dhe mendoni pak bashkë me mua. Jezusi i shenjtë, biri i përjetshëm i Perëndisë po shkonte në kryq të bëhej mëkat për ne, të trajtohej si mëkatar, si kriminal, si keqbërës, të zhvishej lakuriq në kryq për neve në vendin ton. Pra ai që do vuante dënimin për mëkatet tona, siç thuhet te Isaia 53, vargje 3 deri në 8. Aty përmbledh qartë mbi 700 vjet përpara se të vinte Krishti,
çfarë do të bënte Jezusi për ne. I përçmuar dhe I hedhur poshtë nga njerëzit. Njëri I dhëmbjeve, njëri I vuajtjes, I ngjashëm me dikë para cilit fshihej faqja, ishte I përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Megjithatë ai mbante sëmundjet tona, kishte marrë përsipër dhëmbjet tona, por ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur, por ai u të shpua për shkak të shkeljeve tona, u shtyp për vrallësitë tona. Ndërshkimi për cilin kemi paqen është mbi të. Dhe për shkak të dhurratave të Tij ne jemi shëruar. Ne të gjithë endeshim si dele, secili prej nesh ndiqte rrugën e vet. Dhe Zoti bëri që të bjerë mbi të pallësia e ne të gjithëve. I keq trajtuar dhe I përulur, nuk e hapi gojen, si një qenë që çojnë në thertore, si një dele e heshtur, përpara atyre që I qethin dhe nuk e hapi gojen. U qua larg nga shtypja dhe nga gjykimi, dhe nga brezit I kush mendoi sa ishte larguar nga toka e të gjallëve dhe ishte goditur për shkak të shkeljeve të popullit tim. Amen. Jezusi po shkonte drejt kryqit për të trajtuar nga ati si mëkat për ne, e pa kuptueshme, e pa imagjinueshme. A ishte kjo e drejtë? A është kjo e drejtë? Që për mëkatet tona të dëndohet biri I përjetshëm I Perëndisë? A është e drejtë që Jezusi të vdes për mëkatet tona? A është e drejtë që I drejti të dënojë për të padrejtet për të na çuar neve tek Perëndia? Teksa Jezusi ishte në kopsht, ndryshe nga Adami I parë, që dështoi në kopsht dhe që solli në fakt dënimin e gjithë racës njerëzore, Adami I dytë Jezu Krishti, biri I përjetshëm I Perëndisë, tha: "O At, nëse është e mundur, hiqe këtë kup nga unë." Megjithatë, u bëft vullneti yt. Për Jezusin kjo ishte e vështirë për të kuptuar. Por Perëndia e kishte në vullnetin e Tij që Jezusi të bëhej mëkat për neve. Por çfarë bëri Jezusi? Jezusi e la veten te Perëndia, te Ati. Ai besoi Atit dhe ai shkoi drejt kryqit me gëzim duke e përbuzur kryqin, thuhet te Hebrejve kapitulli 12, sepse përmes kryqit do të sillte shpëtimin ton dhe do të sillte lavdi të përjetshme Atit të Tij dhe vetes Tij. Nëse ndodhemi përpara situatave që duket sikur nuk kanë kuptim. Pra, nuk duket sikur ka kuptim çfarë është duke ndodhur në botë. Nuk duket sikur ka kuptim se çfarë është duke bërë Perëndia në botë apo në jetën tonë. Habakuku na mëson neve të mbahemi fort te të vërtetat absolute. Kush është Perëndia ynë? Që ai është I përjetshëm, vetë-ekzistues, I shenjtë, I plotfuqishëm, besnik. Dhe shikoje pra atë çfarë është duke ndodhur edhe tani në jetën tuaj përmes këtyre të vërtetave absolute, të përjetshme. Dhe përsëri nëse nuk ke përgjigje, çoje problemin tënd te Perëndia dhe prit Perëndinë derisa ai të jap përgjigje. Javën tjetër ne do të shikojmë se si Habakuku pret përgjigjen nga Perëndia me besim. Pra edhe një herë, Perëndia I përjetshëm, vetë-ekzistuesi, I shenjti, I plotfuqishmi, besnik, na thret neve sot, secilin prej nesh, të pendohemi. Nëse ka mëkat në jetën tonë, pra po jetojmë në një mënyrë që nuk përputhet me të vërtetën kush jemi ne që ne jemi bijtë e Tij. Nuk përputhet me të vërtetën e një shpëtimi kaq të mrekullueshëm që ai ka siguruar për neve. Në përputhet me faktin që Jezusi ka dhënë jetën e Tij për ne mëkatarët. Nuk përputhet me urdhërimet e Tij, nuk përputhet me vullnetin e Tij, nuk përputhet me çfarë ai pret prej nesh. Pra ne po jetojmë në mëkate që janë në kundërshtim me urdhërimet e Tij, por gjëra që ne duhet të bëjmë por që ne nuk jemi duke I bërë. Ky Perëndi na thret neve sot të pendohemi. Ai na thret të jemi të shenjtë siç është ai I shenjtë. Të jetojmë në botë si bijtë e Tij. Perëndia na thret të shpallim gjithashtu lajmin e mirë njerëzve që të njohin Perëndinë, që të njohin shpëtimtarin. Kjo është nevoja më e madhe e gjithë njerëzve. Dhe në fund fare, nëse ju jeni një person që ju nuk keni besuar në Krishtin, në Zotin Jezu Krisht, për të bërë I drejt, për faljen e mëkateve, për shpëtim, ky Perëndi I shenjtë, I përjetshëm, ju thret të pendoheni sot dhe besoni në birin e Tij të përjetshëm për shpëtim, për faljen e mëkateve dhe për drejtësi. Le të lutemi së bashku.
Dashuror, ne të falenderojmë ty që ti je një Perëndi i përjetshëm. Ti je Perëndia që ekziston për jetë, vetë-ekzistuesi që nuk ke nevojë për asgjë dhe për askënd. Ti je Perëndia i plotfuqishëm. Ti je Perëndia i Shenjtë. Ti je Perëndia ynë besnik. Na ndihmo Zot që të kujtojmë këtë të vërtet kaq të madh. Ti je Perëndia që nuk kurseve as birin tënd të dashur për ne mëkatarët, që na bëje në të drejtë. Na ndihmo Perëndi që ne të jetojmë dhe reflektojmë në të gjithë këtë vërtetë, dhe shikojmë çdo gjë përmes të vërtetës kush ti je, çfarë ke bërë, kush ne jemi, çfarë po bën, çfarë do të bësh, edhe gjithandaj ne do të jetojmë si shtektar dhe të huaj në këtë botë. Do të sillim sa më shumë lavdi i emrit tënd, edhe gjithë jeta jonë do të reflektojë kush ti je dhe karakterin tënd. Në emrin e birit tënd të dashur ne të lutemi. Amen. Zotit lartë, kam një krepriv që më do fort, një avokat për sosur kam, që sot jeton më ndërmjetëson. Emrin tim ka shkruar në dorë, emrin tim në zemër e mban, e di që sa Qiell qëndron, nga ai do t'asgjës më ndan, nga ai do t'asgjës më ndan. Kur djalli do që t'më dëshproj, dhe më tregon çdo gabim, nga që atë lart e shikoj, shpëtim tari, pam ka diq, shpirtin fajtër, u shfaqsua, se Perëndia i drejtë u knaq, të shoh atë vetë më fal mua, të shoh atë vetë më fal mua. Atje është djellimi drejtësis, i pandryshueshmi unë jam, mbreti i hirit dhe lavdis. Jam një me të, jo nuk do vdes, shpirti im është bler me gjak, jeta ime atje është fshet. Krishti Zot e shpëtimtar, te Krishti Zot e shpëtimtar. Jam një me të, jo nuk do vdes, shpirti im është bler me gjak, jeta ime atje është fshet. Te Krishti Zot e shpëtimtar, te Krishti Zot e shpëtimtar. Në këtë shkëmbë qëndrojmë te ky Krisht dhe shpëtimtar, i cili na ka bler me gjakun e tij të shtrenjtë, dhe që na mban me hirin e tij çdo ditë. Dhe kemi nevojë për këtë hir. Dhe lutja për të gjithë ju dhe për ne është që hiri i Zotit Jezu Krisht, dashuria e Perëndisë dhe bashkësia e frymës së shenjtë të jenë me ne çdo ditë për lavdinë e tij. Amen.